Do të shkojmë me ministrin e jashtëm Igli Hasani, cili në fakt do të japin edhe mesazhin e tij në 75 vjetorin e NATO-s. Duke shfaqur qëndrueshmëri, por dhe fleksibilitet. E forcuar më tej nga bashkimi i kohëve të fundit i aleatëve tanë më të rinj, Suedisë dhe Finlandës, NATO sot qëndron si një garantues i palëkundur i sigurisë kolektive për gjithë aleatët e saj, gatshëm të qëndrojë tillë edhe për shumë dekada të tjera. Përballë agresionit të Rusisë kundër Ukrainës dhe për shkallëzimit kërcënimeve globale të sigurisë, rëndësia e NATO-s nuk ka qenë kurrë më e theksuar se sa sot. Për Shqipërinë, data 1 prill 2009 shënon një moment kyç në historinë tonë dhe një afrimim të aspiratave tona për të krijuar një shtet modern demokratik. Andarësimi NATO për ne nuk ishte thjesht për të përfituar sigurinë. Ishte gjithashtu për rënjosën e vendit tonë mes familjes demokratike e perëndimore të kombeve. Në vitet që pasuan, ne kemi bërë maksimumin për kontribuar në aleancë, duke luajtur një rol të rëndësishëm, proaktiv në garantimin e sigurisë dhe stabilitetit rajonit tonë dhe duke kontribuar në misione dhe operacione në gjithë globin. E teksa përkujtojmë këtë moment historik, ne do të vazhdojmë kontributet tona për aleancën me të njëjtin përkushtim dhe entuziazëm palëkundur, që kemi treguar që nga dita e parë në kërkim të paqes, sigurisë dhe prosperitetit.